Prezenca e qenve e ndacak në lagjen Kalabria është e madhe. Nga ta ditë më parë pësoj edhe një 4-vjeçar, i cili po trajtohet në spital. Të shqesuar për rezikun që vije janë tejet banorët e kësaj lagje. Normal që jemi të rezikum, mas forës jenë të rezikum fëmit, që jenë të shku të shkolla, unë se di komuna për mdo këto ka flanë, veç ma në fëdën zëzot, për kur zëzot, dhe zëzot shumë vonë. Edhe lagjet e tjera të krye qytetit, prezenca e qenve të tilë është shtuar së fundme. Besa edhe rrezik kanë për tyne, edhe rreziku tjetër se mund të infektohen, zanë si të besa, të rrite. Qështu, në që të pjesën që të bërlogë, ata hullumtojnë të në kohën. E kjo bëri që kryetari i Prishtinës të merë një vendim. Shpenda Meti të martën shpalli gjendje të jashtëzakonshme që të mund të merë vendime të shpejta të kontraktimit në përputhje me ligjen. Shqetësimet e tij Ahmeti po thotë se i paraqiti edhe në qeverinë qendrore, e madje edhe në presidencë kohë më parë, por përgjigje nuk mori. Si komuna nuk i kemi instrumentet me të cilat do të mund të ballafaqoheshim me këtë problematikë. Edhe unë, do të thonë, ju bëj ftesë edhe një herë para se të bëhet vonë që të intervenojmë së bashku. Po e them pa një çështje nacionale ku të gjithë merremi me këtë problem, nuk ka zgjidhje. Bile kjo ju bëri apel Avukut, Universitetit të Prishtinës, FSK-s e organizatave për mbrojtjen e kafshëve që të mobilizohen për këtë çështje. Në Avuk thanë se kanë vetëm një mundësi për të ndihmuar në këtë aspekt. Ne si agjencion nuk kemi buxhet lidhur me luftimin e dukurisë që janë ndasar në këtë komunë. Në këtë rast ne kemi ofruar komunës Prishtinës domon furnizim me vaksina kundër tërbimit dhe me tableta për dermatizimin e kafshëve. Përgjigje pozitive komuna e Prishtinës mori edhe nga Fakulteti i Bujqësisë, por me një kusht. Avni Robaj, profesor në Fakultetin e Veterinarisë, i tha klanit përmes telefonit se ata mund të japin kontributin e tyre në kastrim, sterilizim dhe vaksionim të qenve, nëse komuna mbulon të gjitha shpenzimet për materialin që përdorin. Ndërsa Ibrahim Shala, zëdhënës i FSK-s, tha se ata nuk kanë pranuar asnjë kërkesë lidhur me këtë problematikë, e në polici thanë se kjo nuk është kompetencë e tyre.